Partia Demokratike ka zgjedhur nga primaret kandidatët për zgjedhje lokale të 14 majit për 48 bashki nga 56 bashki ku u zhvilluan zgjedhjet brenda partisë. Në të, të bashki nuk pa të fituës pasi kandidatët nuk mundu të mërdin 50 plus 1% si që e parashikojnë regullat për primaret në Selim Blu. Gara më e fortë që zhvillua në Tiran, ku garonin 7 emra, por pas të umrimit të votave, dore në balotaj Belind Këliqi, që mori 4.020 vota, dhe mjeku Ilir Ali Mehmeti, me 2.196 vota, dërsa më i votuar i tret, janë tarve dhe simpatizantve të partiz demokratike, ishte Gert Bogdani, me 1.819 vota. Zjedjet me Skëliqit dhe Ali Mehmetit do të zhvillohet më një mëdhjet por përveç tiranës, dole në balotaj edhe 7 bashkit të tjera, kandidatët e të cilave nuk arritën të mernin më shumë se gjysmën e votave të antarve të partisët demokratike. Në bastionin e partisë demokratike në Shkodër, si Lea Blut do të përfajsohet nga kryetari aktuali bashkis, Barth Spahia, i cili ishte i vetëm në garen e primareve, po ashtu edhe në Elbasan, ka patur vetëm një emur që garonte në primare, Luciano Boci, i cili arriti të mërë konfirmimin e antarve. Bashkine dursit, demokratët ja besuan i Glicarez, i cili arriti të mërë të shumitë në votave të antarve të partiz demokratike për shkak se u zgjodhën kandidat të Partisë Demokratike për zgjedhjet lokale të 14 maj, dy deputet të Partisë Demokratike do të heqin dorë nga mandati i tyre, bëhet fjalë për Luciano Boçin dhe Zef Hilën, të cilët do të zëvendësohen nga kandidatët e tjerë deputet në zgjedhjet e 2021-shit në bazë të numrit të votave, por edhe të kuotave gjinore. Bashkit Himar, Finiq, Dropull dhe Pustec, Partia Demokratike do u besoj zgjedhjen e kandidatëve aleatëve nga partitë minoritare, po ashtu primarja nuk u zhvilluan as në malsin e madhe, pasi dega e partijës demokratike ka vendosur të mos përfshijet në këtë proces.